për këtë entuziazëm të jashtëzakonshme. Ky miting, ky entuziazëm i njerëzve të lirë, i njerëzve me ideale për Durrësin dhe Shqipërinë, dëshmon se Durrësi ka vendosë ndryshimin, se Durrësi me 14 maj do votoj njëri nga ditë e vetë në të shquar, njëri nga qytetarë më shëmbullor, njëri nga politikanët që donë më shumë qytetarë të këti qyteti, banorë të këti rrethi, Iglicarën. Ndigjova me knaqësit jashtëzakonshme, me vëmendjet madhe, programin e Iglicarës mund të cilësohet simfonia për të sotmen dhe të ardhmen e Durrësit. Iglicara, pas takimesh të hapta, të sinqerta, intensive me banorët e qytetit, me banorët e rrethit Durrësit, vjen para jush me një program i cili do shëroj plagët e pamerituara që mori Durrësi në këto 23 vite nga sundimi në disa mandate i mafjes më të pashpirt të Shqipërisë, të Ballkanit dhe të Evropës. Durrësi, qyteti i lavdis historike, qyteti port e kombit drejt prendimit, ka nevojë jetike ndryshimin. Durrësi ka nevojë jetike shpëtimin nga kthetrat e një mafje e cila është e pashpirt ndaj qytetarëve të Durrësit, e pashpirt ndaj trashëgimisë së Durrësit, e pashpirt ndaj tavmës së durrësakëve. 14 maj duhet jetë fundi i saj.